Gjatë javës së kaluar janë raportuar disa raste për arrestime për posedim të narkotikëve. Madje në mesjavë një dyshuar me qëllim të shmangjes arrestimit dhe ndalimit e kishte goditur me veturën e tij veturën zyrtare të policisë, duke shkaktuar edhe lëndime trupore dy zyrtarëve policorë. Për ekspertët e fushës së përdorimit të drogës, lajmi se marijuana është shpërndarë gjithandej në Kosovë, nuk është rrisi. Sipas tyre në vendin ton janë mbi 40,000 përdorues të drogave të ndryshme. Ajo që po i bie në sy Safet Blakajt nga Instituti Labyrinth është rritja e numrit të përdoruesve të kokainës. Deri para 4 viteve numri atyre që janë trajtuar nga ta ka qenë i vogël dhe kryesisht të moshës 45-55 vjeçare. Ndërsa tash përdoruesit e kokainës janë kryesisht nën moshën 25 vjeçare. Mbi 1/4 40,000 përdoruesve të drogës, sipas Blakajt janë të varur dhe përdorin drogën për çdo ditë. Ne kemi kategorinë përdorues problematik. Përdorues problematik janë ata të cilët e përdorin në bazat ditore, të cilët janë të mbaron nga drogat, të cilët janë konflikt me ligjin, kanë probleme dhe janë ju funksionat. E janë mene të e kalu dhe të mishë. Bloka jep edhe një shifër që e konsideron shqetsuese. E kokaina përkallën gjysën e ty në prop për 1,500. Êshtë alarmonte? Alarmonta s'kisha mujtë me qytë përmu shumë shqetsuese, sepse janë të përdorë në bazat ditore dhe kjo paraqet problem. Numri i përdoruesve të kokainës mund të jetë në rritje dhe shumë i lartë, por vlera drogës konfiskuar nga policia Kosovës jep tjetër pasqyrim. Në statistika që ka pranuar televizioni Delse në vitin 2024, janë konfiskuar gati 19.5 kg heroin, 992 gram kokain, 103 kg marion dhe rreth 25 bim kanabis. Për këtë sasi të drogës dhe llojet të tjera janë arrestuar 209 persona. Krahasimi këtyre shifrave me ato të vitit paraprak tregon se për 6 muaj të këtij viti është konfiskuar 7 fish më shumë heroin, krahasuar jo me 6, por me 12 muaj përgjatë 2023-s. Kokainë të konfiskuar ka dukshëm më pak këtë vit. Gati 1/6 asasisë krahasuar me vitin paraprak. Viti kaluar ka shifër dukshëm më të madhe edhe për personat e arrestuar si të dyshuar për ndërlidhje me drogë. 859 personave iu janë vënë prangat nga policia Kosovës. Sigurisht, ulja vlerës së shifrave të drogës së konfiskuar dhe të personave të arrestuar nuk tregon se situata në terren është përmirësuar, por vetëm statistika të punës së policisë së Kosovës.